gjatë kësa jave pata një udhtim sa të këndshëm, aq edhe të dhimbshëm në Italinë fqinje, ku takova me shumë shqiptarë që kanë ndërtuar jetën e tyre dhe ndihen të kënaqur me çfarë kanë arritur atje. Shqipëria mbetet një plagë që rrjedh ende gjak. I pyeta nëse do të kthehen. Përgjigjet i bërni në materialin që pason. Teksa viziton Firencën dhe pyet italianët në lidhje me marrëveshjen për emigrantët mes Melonit dhe Ramës, pa kusht të përgjigjet sepse nuk kanë interes. E diku shprehet. Quel mio pensiero è che sia un accordo politico che alla fine non avrà degli effetti tangibili su quello che sono. Sipas me është një marrëveshje politike e cila nuk do të ketë efekte të dëshirueshme mbi qëllimin që u nis të bëhej. Poche sembrerebbe che dovrebbero essere trasportati. Nuk zgjidh çështjen se cilët do të shohen në Shqipëri, si do të trajtohen atje dhe si do të kontrollohen. Controllate da chi? Quindi insomma un accordo come fanno spesso, buono per i giornali, per me pak fjalë, është një marrëveshje e mirë për gazetat që tek e fundit jep një efekt pozitiv për ata, por që nuk zgjidhin gjë. Interessa loro positivo, ma alla fine stringi i risultati, non si va a risolvere niente. Zbulova ndërkohë imazhin e mirë që shqiptarët kishin krijuar tek italianët. Ho lavorato con albanesi e kam punuar me shqiptarët dhe punoj ende, kështu që përshtypja është mjaft pozitive. Diciamo il ricordo è di quando diciamo ci sono stati i primi sbarchi. Më kujtohen vitet e para kur zbriten nga anijet dhe imazhet me shumë shqiptarë që zbarkuan në bregdetin tonë. Qartësisht vinit për nevojat ekonomike në një vend që mendonit se ishte më i mirë. Me vitet pastaj zbulova se janë persona punëtorë dhe të ndershëm, kështu që kam përshtypjet më të mira. Allora, un'impressione più che positiva, e secondo me è una comunità che a Firenze, ma in Italia in generale, se kam një opinion shumë pozitiv për shqiptarët. Është një komunitet që në Firenze, po dhe në gjithë Italinë është përshtatur më së miri. Madje sot shihen me sy shumë herë më të mirë nga 20-30 vite më parë, ku përjashtoheshin nga shoqëria, ndërsa sot ambientohen më mirë. Tani ndihen gati italian. E them këtë duke parë edhe ndeshjet kualifikuese të Europianit, ku shumë shqiptarë festonin fitoren e Italisë. Dhe ky është një imazh shumë i mirë të shohësh dy tifozëri që sillen si vëllezër. Në fund të fundit jemi fqinj. Shumë italian kanë ardhur për pushime në Shqipëri dhe flasin shumë mirë për të. Molti italiani vengono a fare le vacanze ora in Albania e tutti ne parlano benissimo, quindi insomma sono due popoli che si vogliono bene. Nga këtu, qëllimi i këtij materiali filmik mori kthes dhe zgjodha shqiptar të suksesshëm në Itali. Përshëndetje, unë jam Claudia Ysenaj, jam në Itali që nga viti 2015, punoj si sommelier. Jam Orient Hoxha, jam shkodran, kam 15 që kam marrë në Itali, jam që në 2007 që gjithmonë ne kam jetu në Firenze. Quhem Kresnik Aliraj, jam e origjin nga Vlora dhe jam në Itali që nga data 2 shtatore 1999. Jam Fatin Kuka, vinë nga Shkodra, jam supermarës në Firenze, kam ardhë këtu në vitin 2004. Jeta e tyre nuk ka qenë aq e lehtë. Për Kresnikun ka qenë e vështirë mjaft, duhet të them, sepse siç mund ta dini, jemi unë bëj pjesë, jam një student që kam qenë i detyruar të punoj për të ecur përpara me studimet e mia dhe ka qenë e vështirë.
ka qenë e vështirë, por në fund të fundit e arrita dhe jam i kënaqur për këtë. Pika që më ka bërë të dobët, që më ka bërë të ndjem pak më i dobët, ka qenë gjithmonë pika ekonomike. Kuptohet sepse nuk kam pasur asnjë ndihmë ose më mirë kam pasur ndihmë nga familja modeste, sepse prindit e mi nuk mundnin të më dërgonin para, do me thëmë, kështu që ndihma ka qenë shumë modeste. Në qofë se një student nuk kishte mundësi të punon të pak, dhe atëherë në këtë situash, në këtë pikë, ke nevojë për një ndihmë nga universiteti apo nga komuna, dhe ajo nuk vinte, atëherë kjo ka qenë vështirësi. Si student kam bërë punat që zakonisht bëjnë studentët, do me thënë në bar, në për restorante, kamarier, barist, kam punuar dhe në për hotele, si recepcionist, etjere, dhe këto kanë qenë punat kryesore. Po të kthehem mbrapsht në kohë, momenti parë ka qenë shumë i vështirë. Aq sa shpesh herë thoja vetes se çfarë dua unë këtu, unë kisha studiuar, kisha mbaruar një shkollë në Shqipëri, kisha një jetë time në Shqipëri. Kam punuar si pastruese në një hotel, edhe si kamariere në një restorant, edhe sa herë që e mendoj, emocionohem sepse kam larë atë hotelin me lotë. Por pastaj i thoja vetës, jo, ti ka ardhur këtu dhe nuk do e kthesh kokën mbrapa, ti do bëhesh dikush një ditë edhe do e kthesh fletën e historisë tënde, edhe gjërat do vinë për më mirë. Edhe kjo ishte thjesht për të treguar se ka qenë shumë e vështirë në fillim, sidomos për një njerëz që s'kishte mbështetje. Edhe që duhet bënte patjetër dy punë ose edhe më shumë shpesh herë për t'ia dalë. Kam pasur më shumë njerëz që më kanë ndihmuar dhe të cilëve sot u jam mirënjohës, që më kanë zgjatur dorën. Pastaj kanë ekzistuar edhe bryllat, sepse për shkak të profesionit që kam, fakti që e femër, fakti që ndoshta konsiderohesh pak më vogël mosh për pozicionin që un kam. Bryllat kanë qenë gjithmonë, por më kanë edhe ndihmuar. Për shembull, ka një person që sot dua ta falenderoj publikisht, nuk e kam bërë, nuk e bëj, se zakonisht falenderimet i bëj personalisht, por tani që e mendoj, po të mos ishte ai, nuk do isha asun këtu, kështu që është Giancarlo Lombardi, është pronari një ndër enotekave më të njohura në Firenze, që më hapi dyert, që besoi te unë, edhe fal atij sot un jam sommelier. Fal meje, pa dyshim, sepse unë kam punuar shumë dhe kam studiuar shumë, por ai ishte i pari që më hapi dyert, që besoi te unë. Dhe pastaj gjatë rrugës kam qenë e bekuar se kam hasur njerëz shumë pozitiv që kanë qenë dashamirës ndaj meje dhe në një moment të caktuar të jetës time më kanë zgjatur dorën për diçka. Fillimi ishte shumë i vështirë. Përballja e parë ishte fillë që je shqiptar. Ajo ishte, dhe më thonë, vullat që në kështë me të qysh viteve 90, që nuk ishte hek akoma. Jo se sot është fshirë, por ka fillu mu zbe. Edhe në mërshin gjithmonë nër punë me dyshime. Ose o do të me kenë një punëtori tyni që kishte vite, që kishte punu aty mërëndë, që kishte kriru besim të përnari, që me në marë neve në punë. Sepse për ndryshë në skartonin pa mënu dy herë, si e thonë. Aji ishtë dhe më thonë, ajo. Si e thonë, një na përbuz, na kanë tretu, si e thonë, si sklever, si komplet persona, pa... Nuk e di, nuk kam fjallë me e shprej. Tani kanë ndryshu i qikë gjanat, kemi disa dyrë ma të hapna, ashtu thuj fjaj mentaliteti ma përparshëm që kanë pas për shqiptart, edhe tani që kemi fillu me pas sukses edhe nër biznese, janë tu nërshu idenat, logiken, edhe jemi qik ma të mërpritën së ma përpara. Unë kam ardhe në fillime si student, në përmjet ambasadave, sepse në atë periudhë se mënyra ma e mire, ose mënyra e vetme e liqme, ishte për të rritë që të vinin se në përmjet se në studimeve. Unë kam arse 20 vjetë këtu në Firenze.
dy kanë qenë problemet në kryesore që kemi has atëherë, që besoj si gjithë tjerët. E para se që kemi kanë vetëm, edhe nuk dishim si na zgjo. Tu fillu prej të gjërat më elementare, për shkak si me marr trenin, si me marr autobusin, si me plotësu një formular, deri te gjërat që më të rëndësishme për jetën, si leja e shëndrimit, studimi, sepse edhe vetë si thon pjesa e studimit që në sistemi universitar shqiptar me ato italian është krejt ndryshe. Thjesht më dha një shembull që sistemi universitar shqiptar është detyrim, është detyrueshme të marrësh pjesë leksione, kurse në Itali je i lirë. Mund të më shkosh, mund të më shkosh, e rëndësishme që shkon, kalon provimet edhe ecë përpara. Që kjo gjë si i thonë një person që nuk është i mësuar me shku nëpër universitet, nuk ka detyrueshme, pastaj humbet gjatë rrugës. Edhe them drejtën kjo ka qenë sën problemi kryesor si unimi, që mundohesh që të përqendrohesh as i thonë tek studimi. Plus pastaj një ndihmë të rëndësishme e ka dhënë shteti italian, që na ka dhënë bursa, gjithë ne që kemi ardhur këtu sën kemi pas bursa studimit, edhe praktikisht kemi pas gjithçka falas. Edhe rëndësishme që të studioshim si sa më shumë për vitin tjetër që të marrim bursën sa më shumë. Kjo arsye që unë pse kam arritur më në universitetin kokën, jo se zotësia ime, por më shumë se ndëshia për të marrë bursën, që të vazhdoj si tesi përpara të para njëjt. Të gjitha përpjekjet i çuan në pikën ku janë sot. Fationi ka dy restorante në bashkëpronësi me një tjetër shqiptar dhe një hotel. Ajo që vumre është fakti që pavarësisht se është sipërmarrës me biznese që ecin shumë mirë dhe janë të frekuentuar, shërbejnë edhe vetë në të për të dhënë shembullin. Ndërkohë Kreshniku është mjek. Në Itali ndihem mirë. Kam luftuar për të arritur një gjendje qetësie dhe një gjendje normale, si të thuash jetese. Italia është një vend shumë i bukur, Firenze është një qytet shumë i bukur, vështirësi ka, nuk është se nuk ka. Pacientët ndihen komod, sepse tashmë janë mësuar me idenë e doktorit të huaj, janë mësuar me idenë e doktorit shqiptar, jo vetëm sepse ju e dini që këtu në Itali nuk ka vetëm doktora, ka shumë figura profesionale shqiptare dhe që janë shumë të mira, kështu që pacientët njerëzit tashmë e din që ka profesionistë të mirë, kështu që janë të kënaqur. Në 2014 kam marrë universitetin për juridik në Firenze, edhe mas një javë direkt që kam hapë niptin tim, kam hapë aktivitetin tim, edhe që në 2015 ushtrojën profesionin tim si edhe këtu në Firenze. Edhe për momentin se gjërat duken se po shkojnë mirë. Ne shqiptarët e marrim gjithmonë atë që duam, punojmë fort. Jemi njerëz shumë punëtor. Edhe besoj që italianët këtë e kanë kuptuar, po jo vetëm në Itali, kanë përshtypjen e gjithë botën, kudo që të shkosh, shikon shqiptar që punojnë në pozicione drejtuese. Por edhe kemi treguar që kemi shumë vullnet, kemi shumë zell, se vim nga një varfëri e skajshme dhe kemi pas një etje shumë të madhur për të ndryshuar jetën tonë. Edhe ndoshta për këtë kemi punuar dy fish më shumë se sa një italian, për shembull që i ka pasur gjërat gati. Sot jam zëvendës menaxhere dhe sommelier të El Borro. Dhe padyshim jam mirënjohëse kompanisë sepse më ka hapur shumë dyer. Që në fillim i kisha të mbyllura ose i hapja me shumë vështirësi, tani padyshim ti nuk je vetëm Claudia, ti nuk përfaqëson vetëm Claudia në fillim, përfaqëson Il Borro, domethënë kudo që ti prezantohesh, ti je Il Borro, pastaj je Claudia. Kështu që jam mirënjohës, sidomos zotit Ferruccio Ferragamo, që është njeriu që ka krijuar këtë kompani. A duhet u jenë borxhlinj shqiptarët italianëve që na pritën që në vitet e para? Unë jam mirënjohës gjithëve. Jam mirënjohës si personave familjes që më kanë pritë në fillim kur kam marrë Itali, që më kam marrë shtëpi gati një vit, më kanë ndihmuar për gjithçka, si për dokumenta, si për punë, si për shtëpi, si më marrë vesh të tjera. Pastaj si dhënimin më ka dhënë siç po thoshë si në rajonin e regionit Toskana me bursa të studimit. Po, regioni Toskana nuk është institucion, dhe me thamë brenda ka persona, edhe kjetë bësh me persona, edhe përsoj që gjithë persona që kanë punu se në regioni Toskana kanë shumë të mrekullueshëm se në kashimet. Pastaj se në persona tjerë që unë kam pas bëjë, si në kanë qenë profesorët e universitetit, edhe që une e them se si në pa pikë dyshimi që në kanë ndihmu.
qose një italian, me një italian ishin të rep, ne shqiptarëve se ne tujt na kanë ndihmu, na kanë dhënë një dorë, mu personalisht nështë anaj not ma nalt ma kanë dhënë, thjesht edhe për sakrificin edhe për dëshirën. Tani si thënë që kanë vazhdu se më shtetë profesionin, unë po njojtë të një studi ligjore ku jemi rreth 10 avokata edhe gjithë si thënë, bajnë gjithë mund pa mujtën për gjithë shatë që kanë pas nevoj, si thënë, jo vetëm në aspektin e punës, po edhe në aspektin e tjerë si familjarë, jetësorë si më kanë ndihmu. Që besoj që ma kanë shtrejt dorën gjithë, si thënë. Jam e fatë. Italisë, ne vetëm i kemi dhënë. Na kanë shfrytzu, shumë kush ka sakrifiku dhe jetën, ka hupë dhe jetën, edhe Italisë nuk i kemi borgjë si sonë. Italia nuk ka borgjë neve. Sepse kena dha një punë, një krah punët, që është pjesa ma e randë, ma rëndomt, jo një pjesë zyret, pjesë rëndomt, një të forcë mirë që sot ajo nuk ka me gjithë ma. Jam mirënjohës Italisë në momentet kur unë kam pasur nevoj për Italinë dhe Italia ka qenë prezente. Do të thotë që ka qenë prezente me të gjitha ato që të thashë që parë, do me thënë kur kam pasur nevoj për një ndim sociale apo një ndim nga universiteti më është dhënë, kur kam pasur nevoj për shoqëri nga njerëzit italian më është dhënë shoqëria, ku një jam mirënjohës për këtë dhe do jam një mirënjohës gjithmonë Italisë. Kështu që unë besoj se kush ka punuar dhe është i ndershëm dhe ka punuar dhe i ka arritur të gjitha me sakina, të gjitha ato një pjesë të mirat të atyre që ka dashur me vështirësi dhe me mund, besoj se është i kënaqur, dhe Italia duhet t'jetë kënaqur me ne. Ti jesh mirënjohës, është gjithmonë shumë mirë, edhe patjetër na kanë hapur dyert, na kanë mirëpritur, por edhe kemi merituar. Kemi punuar fort. Unë shikoj shqiptarë që punojnë 10-12 orë në ditë, kështu që dhe që kanë shumë dëshirë për të krijuar jetën e vetë. Do më thënë, unë flasë për vetën time, unë kam krijuar familjen time këtu, punoj këtu, tani shpia ime është këtu, kështu që unë investoj këtu, kështu që pa tjetër, jam falenderuse, po edhe besoj që e kam merituar në një farë mënyre. Thonë se nëse do të prekësh emocionalisht një Shkodran, mjafton t'i përmendësh qytetin e ti të lindjes. Fationi t'i përmendëm Shqipërin, dhe a i u përmalua po njësoj. Por, a do të kthehet? Thamë që nuk e di, është malë, por dhe me thonë, kam shumë vite këta ena, edhe kam frikë që nuk e di arrime u adaptu dhe më thonë edhe një hera, se për mu kam e ka një fillim tjetër, sepse Shqipnia nuk është më aty ku e kam lanë une. Kam në shumën, ka në shullë e Shqipnia, edhe kështu që është një, si i thojnë, dëshira është e male. E më bërë një pyetje që në fakt përgjigja më dhëmbë një qikë, më dhëmbë dhe mu se herë nga vlojë. Sepse unë gjithmonë e kam djerë prindit e mi janë aktualisht në Vlorë, kështu që unë familja do me thënë nga e cila vi është në Vlorë, akoma dhe vëllezit e mi janë në Shqipëri akoma. Kështu që është një tast që mua më dhe një qikë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do t'jemi bashkë një ditë, me gjitha të Vlora më mungonë. Dhe besoj se do të më mungoj shumë. Nuk e di, në një të ardhme, ndoshta në pension ose më vonë. Mendoj që mund edhe të kthehem, sepse me Vlorën jam i lidhur, por tani për tani nuk mund të bëj dot asnjë lëvizje. Shqipëria më mungon shumë, edhe ka një gjë që dua ta prek. Sa herë bëjmë gati për të ardhur në Shqipëri, kam një emocion. Nuk di ta shpjegoj, zemra fillon rreth fort. Kur kthehem nga Shqipëria, ndjej një boshllëk të jashtëzakonshëm në aeroport. Është edhe po të vi 3-4 herë në Shqipëri, e kam prapa të boshllëkun në aeroport. Po kur vi në Firenze, kur zbres, ndjehem në shtëpi.
është e çuditshme, janë emocione të ndryshme, por kjo është ajo që ndjej dhe kam përshtypjen se shtëpi është ku ke familjen. Shqipëria mungon shumë, por unë këtu kam krijuar familjen time, kam jetën time, kam investuar shumë, edhe për tani nuk e shoh. Në të ardhmen ndoshta asnjëherë kur mos uaj kur. Do kthehesha për pushime? Për pushime se më kthehem, edhe vazhdoj të kthehem, do të kthehem si thonë kur të mbrej pensionin, qoftë do të mbrej pensionin më herë. Besoj që do kështu, po për momentin si thonë këto janë dy arsyet e vetme se pse një shqiptar duhet të kthehet në Shqipëri. Për pushime edhe për me kalu pensionin. Në një ditë vetme, takuam edhe shumë shqiptar të tjerë që ishin mjaft mirë në punë apo biznesin e tyre në Itali. Dhe njësoj si katër imazhet tona, nuk e çojnë ndërmend të kthehen. Nëse i ndjek të gjithë, janë me qindra mijë të suksesshëm në të gjithë botën. Por teksa shtetet ku ushtrojnë talentin e tyre fitojnë, Shqipëria më mlëngon me shpresën se nëse kthehen një ditë, qoftë në kohën e pensionit, do mundet ende të marrë prej tyre pakës përvojë suksesi për të përtërirë. Nga djepi rilindjes italiane, Firenze, për A2 CNN, Erion Dushi.